Big Brother Vip Albania do të nisë në muajin dhjetor. Lajmi është konfirmuar nga vetë produksioni me anë të një postimi në faqen zyrtare. Ky reality show rikthehet në Top Channel në sezonin e tij të katërt me emra të njohur VIP. Ashtu si vitin e kaluar, edhe ky edicion do të prezantohet nga Ledion Liço, i cili ka nisur të ndajë pa nga pak detaje nga përgatitjet në profilin e tij në Instagram.